4 months here. I am a famous in Albania. Yes, I am famous in TikTok in Albania. Really? Yes. That's cool. No, se për tua, për tua. Si, për tua. All right. We have to go. Your family, you live in your country. Yeah. Maybe it's like for staying here. Your dog is like for staying here. Yes. She's Now you are work here or you are school? School. School, ah, okay. Yes. For what? Anthropology. Ah, okay, it's good. Yeah. Very nice. Doing my master's. Are you here for work or school? No, I live here. I am famous, they say in Albania in TikTok. Oh, yes. So, People they send gift me. I eat, I good life. Love it. That's great. Yes. Ne herë edhe ne i vjedhje. Great. Baby girl, we're late. Come on. Shashie. Wait, I know you don't want. We'll come back tomorrow. Okay? Nice to meet You you. go, goodbye. Bye. Studentët këta po të janë kato, po ta duan 3 vjet mu njoft. Fol pak për Kamilin. Kamili si bëj llapi, ja eksitoj ndjenjën e byllës. Ja le pi birën e byllës, ja eksitoj ndjenja seksuale, ja hong shabillin. Ja hong shabirën e billit që billi është. Ma shpërthe kojën sa herë e shoh, ja hong shabillën. Që kisha le pi lafshat e byllës atë billit. Ja kishin bllokuar duket disa ata TikTok, ose po shi TikTok. Sha pi dhe si kanë dalë tangë, shive. Si kanë dalë tangët e qikësë, që. Uka. Aja pot. Ali! Pi! Si ja rëm gjela që torë, bur, vëri karin. Që shku me flet gjumë në shtëpia. Si kanë dalë tangat? Dëni mi apo dhe herë tangat. Ua, shiar, dëni mi apo. What are you doing? Thas më tha mu, "What you doing", që po bën? Aja po si kanë dalë. Puka respekt, valla. A doli dielli vari karin. Valla kjo na u dështe. Që nga ditë vari karin sot. Ditë shumë pjellë ropshe. Oh, Ali! Pi! Pi! Ai, nice dogging. I like dogging. Qif sharra. Ega, kaq, s'do foli unë sa pidha kam TikTok se pja u qi motrat. Se po ja qi rëpt. Sa kurva kam TikTok do merrem unë me të se pja u qi rëpt. Jo, kam un wifi, o kari, se kam internet, po miroj shok. Në telefon, që mi bon dit. Ma shtynë, ma si muj, ma shtynë gjyqin, vari kartë. Po Antonella Hoti, se po ti qirë, mos rri 2 orë, se s'fos në dritare, er mashkull rëpsi. Pjedhë rëpshi. Po i sherrë, po. Po i sherrë ma kanë shtynë. Po i ka qifsha stesin bysi pja u qirë, rëp të burr. Po ne kam thonë, që femna shyn live TikTok janë kurvër, por tani po boll. Mos ta hani kari. Fol për te, fol për ata, ik mos i pja u qi motra. Kam shumë që blloqe edhe nga po. La vjerëve. Unë hyna hajt pak me nejt me ju, ju qani bythën. Se s'jam të rëzi. Se, o zot na fal që jam bythë pas, o zot na fal. Po të shabyll vari karin. A daj blake. A daj blake. Tash tang pam. Heshtje, ta qiva motrën. A një herë, dy herë, tre herë, si rëp, ta qi rrafën. A këpën bash i bezdysëm qifsha rëp. Klero bi herë, dy. Avash i qike kar, avash, avash e qifsha rëp, do qifsha motrën. Se hosha një unë plasi kari, a këpën, se hosha një si puna jote. Rëp qim, se sa po hek një mi, një po heqi. Rëp qimi, një dy të shaj qifsha rëp. Më kin jam, kin, në hangrët kari, qa veni jesh, ku kam qenë dje. Qa vallë. Ma shtyn gjyqi, ma shtyn. Po i sherr, po i sherr. I ke qifsha ma lero që të bënë që tje, ua qa va, po kar. Edhe pak të s'jetohet ma në Barcelona, rëp. Rëp shpije, edhe pak. Edhe pak s'ka pjellë, nënë si jeto këtu. Edhe pak s'jetohet ma. O ju qift motrat fare, ju qift rëp, ju shkërdhefsha rëp. Ju qifsha rëp, mi mbrama vllai, mi mbrama. Ik ma ju qifsha racat, o, o rëp qima. Ara, ashtu s'ka qenë kur gresa. Ashtu se do lavere gjish janë. Ashtu si janë shqiptarët. Mas ke magjisi shqiptar s'ka më marrë rracë e keqe. Shia rëp, deri aty ka të hap live se ku kam qenë në burg. Shia mot janë një vetës në burg. Vari kari. Pale qa puna ka pas një javë, vari kari, ka thonë. Dhe i fusi skem, ka thonë vari kari. Na dhe ti qifsha rëp blok. Me arë me ty për di qifsha rëp të rëp qime, me miliano pjedh ropshi. Ma të shkërdhin. Që ja motrën pjedh të rruni kajnë, nër po të shkujt private për qia rëp. Ju qa kordoni ju shoku. A i gëzuar. Hello. Hi. Hi, where are you from? How are you? I'm from Lebanon. And you? Are you from, you live in Lebanon? Yes, I live in Lebanon. O të qifsha motrën, o të qifsha rëp. O amigo! Si kurvat. E ke këse të qiva radik. E ke qi. O! Qa bo kjo? Qa dara të qifsha motrën, qifsha mbesën, u qifsha racën. U tha qa kajnë fryu. Po hape më kar, hape. Që ka rrët kari kjo? Edhe ju ju qifsha rëp të dyve, ju qifsha racën. Rëp qima. E klyshat. Okay, thank you. U qifsha rëp ministri, u qifsha racën prindë shqiptar, prindë rëp qima. U qifsha motra. Që i keni këta fëmijë? Që i keni këta fëmijë rëp qima, më ju qifsha rëp, o prindë rëp qima. Prindë rëp qima shqiptar. I keni fëmijët rëp qima, ju qifsha rëp. Fëmijët e ju janë ju qi motrat, ju qi rëp. U shkërdhefsha fisin. U qifsha rëp. I keni fëmijët rëp qima, prind shqiptar motër qima. Ju që ndiq ju qifsha motrat. Ju qifsha fëmijët, ju qifsha rëp. Ka një më që në TikTok atë rëp qima, që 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 që. Ishte si ja u qiva rëp, ja u qiva racën. A pa marrë pjedh rëp, se na nga myti dielli, qifsha. A pa pra, kar. E ju të merem unë. Aty ka mongut. Që e o prind rëp qima, ju qifsha motra. Prind shqiptar, prind rëp qima. A keni pa që kalamaj shkeni më ju qifsha rëp. O ju qifsha racën. Mi pjedh ropsha, gjithë ditën TikTok, tu shajt, si rëp qima, ju qifsha motra. Hyn edhe në live rëp qima, ka fillu të hyn në live, si pjedh ropsha. Shisha rëp, shisha mëte. E ju qifsha rëp. Njerëz digjenerum. Pari në pjellë, më mush plot me kafe, që ke plot me sperm. Sharët me gjithë kafe kare. Qifsha motrët. A, bra, mo, të shkretë, në shyqyre hape, kar. Qa kari? Shko ka kari e myll, kam shko ka dielli më, thuti se u ka marrë për plazh, apo ç'isha rëp. Unë plazh që eshe dhe ika, s'u dërova dot. Ishin plot me shqiptarë që ti plazhi, shia rëp. Kishin shku me bë foto, kena ardhur në Barcelonë. E pa Barcelona. Përshëndetje from Amsterdam, respekte. Zyshat bë magji të zezë, më ha kokën e karit. Edhe herë ju bëj thirrje që jeni prind shqiptar ju qifsha rëp. Që jeni që keni kalamaj prind shqiptar ju qifsha kalamaj të rëp. Respekte. Si i keni kalamaj rëpqima ju qifsha motrat. Ashtu sikur jeni vet bab rëpqim, a kupton nan rëpqime, ashtu i keni dhe kalamajt rëpqima. U qifsha rëp, ju qifsha kalamajt, ju qifsha rëp, prindër shqiptar, ju qifsha motrat. Na keni rrujt kaj, na keni pa qa kalamaj shkeni ju qifsha rëp. Gjene tu na qa kaj, tu na shaj gjithë ditën. Shisha mota, shisha rëp, shisha mota, shisha rëp. Shisha laqa, shisha lëp. Pi që do vi, pi që do të ka, pi që do të veq, pi që do të peq. Igëre, ishi të rëpshimare, pjedh rëpsha, prind rëpshima, shqiptar. Ishi të rëpshima, unë kam po 12 vjet burg, ju kalamaj ka 11 vjeqa, ju qifsha rëp. Ka bishë se ja u shiva fëmijët, ja u vrava, ja u shiva racën. Ja u shiva fëmijët për i pashuna për Barcelonë, ja u shiva. I hypa, kryva marrëdhënia seksuale me to. 11 vjeç, 10 vjeç, 8 vjeç, ja u shiva me goca me çuna. U shiva rëp. Rëp shima njerëz. Na kanë qa kajnë të shajnë ta pidha ropsha. Qisha mota, qisha rop. Po të kapa ka me të va, ka me të pe, mo e me që të të bëj, do të lili. Peng njëshi, peng dyshi, peng teshi. Mo e me që të të bëj. Po të kapa, do ta me ka e ngoj. E të shifsha, rop, të shifsha. E gati, mos na kaj me të bicikletë. Era kupila, Ali, I, Pi, Milicia, I, unë jam një qytetar i Kosovës, I, du me bë një denoncimin në rast, po, një denoncim në rast i tash, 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 po, tash du me bë një denoncim, është një qëtu, e edhe, po na bezdis, pe, po na shqetëson, s'po na lënë rat me pi gave, edhe po du me denoncu rastin fjalë, pe, i Kosovës jam i Kosovës, pe. Si jam dhe foto na bën denoncim për prishje së publike. Ma kari mu. O, karo, në telefoni, ore. O, bi kups, ku jo bi kups? Hala se më desh kajt, ja fut me luana që të lule. Toli ka majeri nga burgu. A do pishe një gjë tjetër, vllai? Respekte, vllai, të bof mirë. Ama kara, që është? Qëta mami me shiola. Habla español? Që do ne që është t'jenë kam, shime pak që ta është që Shia, ma i bukur jam ku si qeshi flok, që si më dali fytyra. Se e pasër. A hajde, o, rap qima, se s'dhem unë, o, pidha motra, o, qifsha rap, o, motra qima. Çuna që janë këtu në Barcelonë, që i kanë bolet të rënda, a kupton, të rënda, po të rënda, si njeh këtë Shqipëria, e majnë, a kupton, vendin e parë, po thuj se në Europë, që kalojnë me tonelata, më japin dorën mu shto. Ma kanë dhënë, ma japin, a kupton, se si po ulem kërkujt, as si se velizem kërkujt, e maj shit kokë që kam, e shit unë që kam. S'kej kuj mi në pikë koshit e kajtën, a kupton. Para e pidha Europë, që arri fuka Europë, po unë se uli kërkujt, maj autoritetin tim. Rëp qima. Edhe në Bruxelles ku isha, njerëz që i kanë, a kupton, pronat e veta, a kupton, me miliona euro, mes Bruxellit. Mos përnemi emra gjona, pak rëndësi ka. Edhe janë ulë me mund tavolin, kanë pru dhe më kanë shërby. Se e kanë pas në gole vetë, kanë orë vetë, si ka thënë kamairit, ma kanë pru për respekt. Kam lënë respekt, unë rëpqima. Mos jam unë, mos krahasoni me këto mu. Ka pishë një gjë tjetër vllai. Respekt vllai. Me të thënë, a kupton ço he, ço na merr një gjë me pi aty ke lokali që ke banaku. A kupton, s'më thotë dot njeri mu. Se, a kupton, ja kam lënë venin vetes unë për mos me më thonë dot njeri, se unë kam zgjidh me qenë fukara, me të njëjtat rroba, pa aman mos me i qenë shërbëtori i kërkujt, varikash i kërkujt, as legeni i kërkujt. A kupton, se me më thonë kush mu ço pi, thonë më shoko, që të thonë, o plak. Me ka jem gatruti mu, jo po shko në emër, o shko ra kar merre vetë, rrët kari. Që jam unë këma jeri jot? Pa llakarash. Ma na hani kajnë si shumë. Ola, hi. You're so beautiful. Ta qifsha mamin si pas ka bythë e rame, qisha e rëp mbjell. Qështu ja, këtë një kapa mamit edhe juve. Ta, ju gas me juve, të keqen gjatë gjivari, të karin pjell mamit. Yp, zhyp, zhyp. Hec mami si princesh në për shpi, si zysha. Se hesë me ta, nga kështu. A kupton? Edhe qohet mami në pesh, mami, ju qohet mami në pesh, a kupton? Edhe fillon të bo video në për shtëpi me tanga, pa tanga, me fustana, pa fustana, e lyme, zbukurume. Thu qa ka mami? Si që nga mami kaq happy, kaq e kënaqshme, se ka hangër karin e gjagjit vajit. Po, gjagji vaj, i fut kali mamit në bila, edhe mami kënaqet. O la la, o la la, o qa bukur, o qa bukur. Gjagji vaj, maçi mamin, o qa bukur, o qa bukur. Ramshima. Rrini me mu, kara, o kara, unë 12 vjet burg, ju më hani karin të mu. 16 vjeç, 17 vjeç, 11 vjeç, 13 vjeç, kurse këta tjertë, këta që janë ka 30 vjet e sipër e kusur, ju një fus karin, unë a kupton, se këta s'janë ma pidhe sa me sun. A kupton, këta kanë qenë për burgje, edhe janë bërë legena, a kupton, si me dashje, si pa dashje, si me shaka, si me qeshme, si me ngjeshme, janë bërë kamajera, banakiera. Unë, i shkreti, a kupton, se kam shtri kërkuj dorë, kam ne qështu pa buks, me barkun bosh, zorë shpun, kam prit kazanin, kur vite urari kazanit, edhe kujt se kam shtri dorë, mi u lepi, mi hangër gjanat mira, me të bo si varikash mrapa, a i kapo. A kupton se të bo si varikash mrapa, i thotë, eja vllaj, dhe ma marrsh i qikte, ma marr i qik tavlën, shkuni qik tavlën, po i qikte, laj qik enët, laj qik dhomën. Ola, qa pilli që nga? Si dini ju, si ju do t'i kuptoni, se do pini në burg ju, se burgu për njerëz është bë. Do ju bie për hi, se po prisni se keni për ta pa, ju hy, i kam kalu këto sprova. Këto lloj fazash. Kur t'ju bie juve do thuni, o që pas ka pas drejt ai Gjaxhi Faj. Gjaxhi Faj pas ka pas drejt. Po, a kupton? Shkolim. Hello. Pi, pi, milicia. Që i pidhin nga fiksush aty mërë për rikorin. S'kam as lek me i thonë alu ule pini gjo. Zagari, e pidhi motrës tate jam, jau qi motrat unë. E keni po ju si shqiptar, si të Kosovë, si të Maqedonisë. Kum keni taku? Ha vlla, që bon, mirë më keni thonë, respekt, o kara. Nuk kam ftyrë varikarisë unë, ftyrë gejsh. Ftyrë kamajerash, ftyrë bësimash. A kupton? Që hapi syt në TikTok, o pidha rob, se ja qi motrën TikToku. E mbylli këtë unë ja qirëm Edhe autoritetin tem se uli Qatë autoritet që e kam e maj qështu sikur e kam Me ma ul kush mu, me ma ul kush mu Me tall kërkari njeri me mu Me majt mu si zar me më rrotullu Qia rob bjela jashtë ka i lash qencët aty na ikën në plazh Se qa kari do bëj unë Ku ke autoritet? Unë kam edhe pjellin e motrave t'juja. Unë jam ai që i pjell nënës ju kam qi rob, ju kam shajt, ju kam qi rob, edhe ju kam, a kupton, ju kam vun me ju testu, edhe s'keni tregu asnjë fakt, ju kam degjeneru markara, na për Barcelona, na për Bruxelles, kam thonë a ka shqiptara, kush është ai pjell motër që ja merr menje të vije, ja kum ka. Për herë kam nejt, kam ik deri ke xhamat ku janë xhamat.